States, J.D. Vance, Secretary of State, Marco Rubio, Special Envoy, Steve Witkoff, and the Executive Board Member, Jared Kushner. Ladies and gentlemen, please welcome the President of the United States, Donald J. Trump. Well, thank you very much. This is a big day and lots of people watching, and especially from other countries, the leaders of, but I appreciated it. That was Marco and JD and a group got together and they did that, and I just thought it was very nice. And it makes me work harder. We're gonna have to work harder. We're gonna have to make this building much more important. They built, it's brand new. They built it for peace, but nobody occupied it. You know, nobody knew what the purpose of it, but the architecture is so beautiful, and it was with the meeting rooms, the reception rooms, it's really amazing. Who would think that it was built without anybody in mind or anything in mind, and then the State Department took it over. They liked it because you learned that after 30 years of fighting, right? 30 years of fighting, we got it done. I want to thank you very much. That was a great thing you did, you and your new friend. They came to my office and they said, I've been fighting for 22 years. Now you're there for 23 years, right? But I've been fighting for 22 years. That's all I've done is fight this gentleman. And his counterpart was there for 7 years. He said, I've been there for 7 years. All I've done is fight this gentleman. And we had it worked out in about 24 hours, right? And it's been a good piece of that. I think they've become friends. I'm not sure I'm allowed to say that, but I think so. I think they've become friends, right? Right, great. Stand up, stand up. These are two tough cookies, too. You think that was easy? It wasn't easy. These are two tough people, good people, but tough people. But, you know, we're in the Oval Office, and we were getting near, but the one was at one side of the room. I have two chairs right in front of the desk, the beautiful, resolute desk. One behind in the polls, he ended up winning in a landslide. I just endorsed you working in foreign countries, too, so that's good. But nice to have you both. Victor, nice to have you both. Very proud of you. The Prime Minister, another really just a great guy, Pashinyan of Armenia. President Aliyev of Azerbaijan. I love saying that name now, you know. At the beginning, it was giving me a hard time. Now I love saying it. It's a beautiful name. I love it. His Majesty King Hamad bin Isa Al Khalifa of Bahrain. Bahrain. Thank you. Thank you. Where are you? Where are you? He's so rich, he can sit there. He can sit wherever the hell he wants. You know, he could sit up in the corner. He could sit up top. He might take a piece of this building, Marco. He'll take 25% of the building for about $6 billion. Thank you. And you've been very generous also. We appreciate it. Prime Minister Hun Manet of Cambodia. Raise your hand wherever you may be. Because, yeah, hi, how are you? Congratulations. That was another one, right? We did a good job with that one. Prime Minister Mblidhet of Egypt. Thank you very much, and say hello to the General/President. Okay. Prime Minister Orban of Hungary, who has my complete and total endorsement for election. Not everybody in Europe loves that endorsement, but that's okay. He does an unbelievable job. He's done an incredible job on immigration, unlike some countries that have hurt themselves, but they're working on it. But I just want to let you know, you have my total and complete endorsement, and I'm putting it out. I already did, but I'm putting it out again. And you're coming up with an election, and I think you should be good. I'll tell you, Mblidhet did pretty well. He was a little down, right? And then he ended up winning in a landslide, so that's pretty good.
You're going to do great, Victor. Thank you very much for being here. Appreciate it. You run a great country. Argentinë, edhe ti do të fitosh në Hungari. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Great country. A man that I really like. Një and njeri love që e a pëlqej lot. shumë, He's definitely tough. njeri i fortë, I don't want to fight him. nuk dua të luftoj kundër tij. President Prabowo. Presidenti Prabowo i Indonezisë, faleminderit. This is a big guy. I tell you, I said, how many people in Indonesia? E pyeta se 240 million. I said, no, sa no, njerëz say it keni again. në vendin tuaj? It's a big country you have. Mbi 200 milion And you do a njerëz. great job and Ju respected. bëni një punë të mrekullueshme dhe jeni i respektuar nga të gjithë. Thank you very much, Mr. President. President Tokayev of Presidenti Tokayev i Kazakistanit ndodhet Thank këtu you me very ne. much. What a country that is. It's a wonderful country and a Një vend rich i country. mrekullueshëm, in vend case i pasur. anybody has any question. We have some Nëse very keni rich people pyetje, here. kemi ca njerëz të pasur këtu. Mani of Kosovo. Presidenti Osmani e Kosovës, Thank you very much. faleminderit shumë. Great job you're doing too. Po bëni një punë të madhe, faleminderit shumë. Prime Minister, Kryeministri I Sharif, like this man. më Of pëlqen Pakistan. shumë. Kryeministri i Pakistanit, Fighting going on when I got to know him and kishte Field luftime Marshal, kur u njoha me të. great general, great field marshal. Është një great general guy. i madh. And I got to meet the Prime Minister. And he said in front of our Chief of Staff, Susie Wells, who's right here, Ai deklaroi përpara shefes son të shtëpisë bardh. nobody knows this, but I believe that Unë besoj se presidenti Trump shpëtoi 25 milion jetë when he stopped the war kur between ndaloi luftën mes nesh dhe Indisë. 25 million lives could have been much more actually. Në fakt do të ishte një numër shumë i It madh, was really a beautiful thing. You por said ishte that gjë e for bukur. a group of people that was they walked out. They don't think about it, but you're talking about that kind of lives. Pra po flasim për një numër të madh jetësh. And it was Pakistan and India. And I got on the phone with both of them. And I Pra know bisedova me krerët e Indisë dhe Pakistanit. Prime Minister Modi very well E actually. njoh I got to know modin e Indisë Pakistan through a little trade. përmes Trying to tregtisë. make too good a deal, and I got a little upset with them. In the end, they got what they wanted, right? And Në made a fund good morën deal. marrëveshjen tregtare And që I ata got to like kërkonin them, the Prime Minister, dhe kryeministri Field Modi Marshal, who's a tough edhe man, a tough i good fighter, Pakistanit, right? Good, serious është një fighter. burr i fortë. I like good fighters. Më actually. pëlqejnë luftëtarët e fortë. And when I heard that they were fighting, I picked up a certain newspaper. I won't tell you which one because it's fake news generally. Lexova informacionet në gazetë But I saw that Pakistan and India were ku really going at it. flitej për luftën mes Indisë dhe Pakistanit që përkeqësohej, Many planes avionet were shot down. luftarak po qëlloshin. It was all out. And I called them and I said, listen, I morën në telefon drejtuesit e këtyre vendeve. you two guys. I thash që nuk po bëj marrëveshje tregtare të mira me ju nëse nuk i jepni fund. Both of them, they didn't want to do that. Dhe I të said, dy "No, në fillim we're not doing nuk it." donin të jepnin fund. And they do thash a që lot of nuk do të business bëjmë with the United States, and marrëveshje they tregtare sort të of mira. softened up all of a Dhe sudden. pas kësaj ata nisën të zbuten, të tërhiqen All of a sudden we worked out a deal. dhe arritëm një marrëveshje. If you fight, Nëse I'm luftoni, gonna put 200% do të vendos tarifa 200% për secilin vend tuaj. You know, you can't do any business. One of them, I won't say which one, said no. Njëri prej tyre tha jo, They both wanted to fight. pra të dy donin të luftonin, When it came to por money, kur like, vjen çështja tek parat, when it came to losing a lot of money, they said humbja "Yes, we shumë don't want to parave, fight." ata me thanë që nuk duan të luftojnë më. 2-3 days, right? And we did. We said these are two very powerful nations. Pra dy vende shumë të forta, vende përthamore, Was going to happen, but dhe nuk po them se çfarë do të bad ndodhte, things happen. por mund të ndodhin gjëra të këqija dhe dua të falenderoj kryeministrin e Pakistanit që ndodhet këtu. Oh, well, they weren't fighting. They were fighting. 11 jets were shot down. Very expensive jets. 11 avion luftarak ishin u goditën gjatë luftës mes tyre. I think we'll always be able to settle up with them. I really do. I think you're going to have, you know, it's a lot of progress was made even in the Është bërë një relationship. progres The Prime Minister shumë i also. madh mes It's a great man. dy vendeve. Kryeministri Modi është një kryeministër i jashtëzakonshëm. I was very proud of it. President Pena, Presidenti Pena Paraguay. i is here. Paraguayt është këtu, President, thank you very much. Young, handsome guy. një djalë simpatik. Doesn't mean we have to like you.
Nuk do të thotë I se don't like young, handsome të men. pëlqej, nuk më pëlqejnë ndjem simpati. Women, yes, I like. Vajzat e Men, bukura no, I don't have any interest. Good. That's right. That's right. Thank you very much. Faleminderit Good job, too. shumë për bënin një punë His të madhe. Excellency Prime Minister Al Thani of Qatar. Althani i Katarit ndodhet në sallën e ne, A great man and highly respected. një njeri i respektuar And he's working with a dhe man punon me who's, amazing. I always say me një grup njerëzish të he needs a mrekullueshëm. public relations agency because I duhet një agjenci për marrëdhëniet they publike, have you down as evil. sepse ju bëni punë të mrekullueshme, por nuk arrini të shfaqeni si And I just pozitiv want people to dhe know dua që njerëzit smart. e miri është i mrekullueshëm, i zgjuar And he cares so much for the dhe kujdeset shumë për popullin, kujdeset shumë për lindjen e mesme. Dua t'ju falenderoj dhe përshëndetjes populli i mrekullueshëm. Shumë njerëz vinë dhe punojnë në këtë vend dhe na ndihmojnë. Really solid people. Janë popull solid. Presidenti Here's of Uzbekistan. i Uzbekistanit është me ne, There he is, and a friend of mine. është një miku im. Got one of the most difficult names in history. Ka ndër emrat më të vështirë në histori, por nuk ka rëndësi. Country's doing great. You're Vendi doing juaj great. po ecën shumë And, mirë. just no problems. Every time I see him, nope, we're doing good. Sa herë takojmë me të, më thotë që po eci mirë. To Lam. Sekretari i përgjithshëm i Vietnamit, Vietnami është i mrekullueshëm. As a force. Si vend dhe si ushtri, është kënaqësi që ju kam sot këtu. Do të shpreh përshëndetjen time për nën presidentin J.D. Vance, një njeri i mrekullueshëm. Ka qenë një student i mrekullueshëm. Shumë nga njerëzit që ndodheshin në Munich, jo shumë prej tyre e mbaruan shpejt universitetin. Ishte një grua që nuk arrite të përgjigjej mirë dhe JD e mbaroi universitetin brenda një kohe të shkurtër. Ishte një nga studentët më të mirë në Yale. So he married her. Can you believe it? He married the person that was ahead. I don't know. I always like to say JD was first and Usha was second. JD ishte I pari dhe Usha bashortja e tij ishte e dyta në universitet. He's been incredible. He's a brilliant guy and a great Është një guy. djalë i mrekullueshëm. All of our people, we have a fantastic Kemi një grup fantastik, një kabinet të mrekullueshëm. but JD's been great. Thank you very much. It's a Faleminderit. little bit tough on occasion. We've got to slow him down just a little bit on it. Ndonjëherë tregon shumë i fortë, por Says do his të mind. Now then we have the opposite extreme. We have Pastaj your friend kemi sitting in the back. Your best friend is sitting in the back. një njeri që është ndryshe nga JD Vance, është Marko, But it's a kill. Right? është shpreh një dashuri të kadift. The result is the same. They do it very Uh, differently. Rezultati është I njëjtë Really did por- yourself proud 2 days ago. në mënyra të ndryshme. In fact, Marco so proud that I almost Pati një terminated his employee. një udhëtim të "Why can't Trump do mrekullueshme. this?" I do, but I say it differently. But Marko pati një udhëtim të mrekullueshëm në Mini. Mos u tregom I zoti se unë, se pasaj do të largohesh nga këtu. Jo, në fakt dua që ekipi im të jetë I shkëlqyer, kemi njerëz të zgjuar. Dhe kur shikon përfaqësuesit si Gavin Newsom, ai nuk e dinte se çfarë po bënte. AOC, she was unable to answer a simple question. And she could have said, well, I'm studying it and I'll report back to you next week. You know, you can get away with that. But she just went, it's actually been, I think it could be a career-ending answer because for 25 years, anybody running against her, I think Susie is going to use that little piece of stuff. It was not good. It was not good. That was not a natural. So I want to thank JD, I want to thank Secretary of State Marco Duhet të Rubio, falenderoj sekretarin e shtetit Marco Rubio, duhet të falenderoj Special Envoy for Peace, të Steve dërguarin Witkoff. special për paqen Steve Witkoff,
i cili ka qenë i jashtëzakonshëm. E punësova Witkov sepse ishte një sipërmarrës i suksesshëm. I'm not going to say that, Johnny. I refuse to say it. But I saw something in Steve. Steve's a great Pa negotiator. diçka tek Everybody loved him. Witkov All these që të tjerë developers, nuk e and kishin they're tough. parë. New York developers tend to be on the tough. Është një zhvillues ndërtimesh në New York. Janë njerëz të fortë, por njerëz përgjithsisht shumë njerëz e urrejnë njëri tjetrin. But everybody loves Por Steve. të gjithë e Every duan developer, Steve the worst, Witkov. most evil people, horrible human beings, actually. And Ndërtuesit they love janë Steve. njerëz shumë të këqij, I por të remember gjithë e this, duan we had Steve some Witkov. conflicts, to put it mildly, in the world, and I said, Steve, how would you like to be Dhe Henry Kissinger Jr. e that doesn't pyeta leak? nëse ke I said, dëshirë të "Are you a leaker, jesh Steve?" No, he didn't even know what the një word Henry meant. It's true. Kissinger Jr. I always say Henry Kissinger, who's one of the great leakers of all time, by the way. Richard Nixon said to him, Henry, who's leaking all this stuff? I don't know, Mr. President. It was E Henry. pyeta nëse ishte nga ata persona që nxirrte informacion. 3 hours. Pra një takim 3 orësh që 4 hours, the first meeting. mes Witkov dhe Putin është vërtet They një get along. talent. I mean, people like or don't like Putin or Zelensky. They get along. Same thing with Zelensky. I mean, they all love Steve, and Steve's doing a great job. That's a tough one. That's a much tougher one. I would have thought that Steve Witkov po bën një punë të jashtëzakonshme. would have been. I thought this would be easy because I have a very good relationship with President Putin. I have a very good Kam relationship raporte with të President mira Xi. me I'm gonna be going to China in April. It's gonna be- that's presidentin gonna be a Putin dhe wild me one. presidentin Xi Jinping të I said, "But we Kinës. have to put on the biggest display you've ever had in the history of China. You know, last time I went to China, Herë në fundi që isha në Kinë, presidenti Xi më trajtoi kaq mirë. display, I never saw so many soldiers all the same height, exactly the same height within a quarter. Organizoi një mikpritje të You have jashtëzakonshme. 1.4 billion people. You know, lots of shoulders. Everybody was within about 1/8 of an inch the same height. I said, if they put their helmets down, you could have played pool on the top of their heads. And it was pretty amazing, but I said, you got to top it. He said, I'll top it. Presidentit Xi thash që herën tjetër që do vi në Kinë, dua një pritje edhe më madhështore. So we have, Steve has done a great job. And then a little bit later on, we brought Jared, and Jared was responsible Më pas for the Abraham Accords, which is punësuam incredible. Jared Kushner, Very i smart. cili u kujdes për marrëveshjet abrahamike. Envoy also, envoy of peace. Pra dhe Jared është i dërguar i And paqes. you couldn't get too. I tell you what, I watch these two guys. I say, Kur at isha- least we're kur isha covered këto from dy an djem, IQ standpoint. These two guys walk into Mund a të room them se jemi të mbuluar nga aspekti i inteligjencës and they like them both. And dhe they've had some janë njerëz të mirë, kanë patur takime very shumë të interesting mira, meetings having interesante, to do with, që as kanë you të know, bëjnë me Iran is a hot spot right now. duke qenë se Irani tani është një çështje shumë e rëndësishme. You know, good talks are being had. Kemi patur bisedime me It's proven to Iranin. be over the years not easy to make a meaningful deal with her. We have to make Ende nuk kemi patur një marrëveshje, domethënë se me këtë we vend have to make a meaningful duhet të kemi deal. patjetër We një have a marrëveshje, relationship ndryshe with gjëra të këqija do të ndodhin. Iran. We have a great relationship with the other one that they're really working on now, because so many of these, I mean, as an example, Kosovo, Serbia. Kosova, Serbia, I did that one. edhe ato e zgjidha. Stand up if any of you Mund të ngriheni stand në up for a këmbë second. Kosovo, Serbia. Kosova dhe Serbia. What a job. Thank you very much. Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme. And you're getting along, and when you don't get along, you call me. And I'll- Nëse nuk shkoni mirë, më merrni në telefon dhe do ta zgjidhim. Thank you very much. Faleminderit. And then again, Pakistan and India, that was a big one, and just, I think you should actually stand. Come, please. I lutem Stand just for a second. India dhe Pakistani Pakistan përfaqësuesit and të India, ngrihen thank në you very këmbë. much. And Faleminderit. I spoke to Prime Minister Modi. Vola me He's kryeministrin excited. He's Modi, watching us right ai na ndjek nga televizori, Egypt and Ethiopia. Egjipti dhe We're gonna get Etiopia that. You know, there's a little dam that got built. Little dam, like maybe the largest dam in the world. kanë ngritur një Built and financed, of course, by the United States brilliantly. And having a little trouble getting water to the Nile. But, it's not. That's a kanë ngritur një rezervuar të madh që po shkakton tensione mes dy vendeve. Azerbaijan, we talked Armenia dhe about. Azerbajxhani, për të cilët fola, punë e mrekullueshme. Cambodia and Thailand. Kambodja dhe Tajlanda. So incredible what you did, that
kanë bërë një punë të mrekullueshme. They're watching right now on closed circuit. Thank you very much, and thank you. That was a big one, Cambodia and Thailand. These are nasty fighters, I have to tell you. These fighters are nasty. Now we talk about, you talk nasty fighter, you're nice guys compared to this. Congo Gjithashtu Kongo dhe Rwanda, and we've got them pra konflikti mes këtyre dy pretty vendeve. peaceful. There's little flare-ups every once in a while. I'll get a call once a week. Sir, there's a flare-up Më in the duhet Congo. her pas here të marrë në telefon liderët e këtyre vendeve për shkak të tensioneve her pas here mes tyre. Israel, as you know, with Dhe Izraeli, siç e dini, numerous countries, if you want to really know the truth. But Israel and Iran. Izraeli dhe Irani, të shikojmë se ku do të shkojë. We've done the biggest thing of all. We have peace in the Middle East right now. That's bigger. Por në këtë moment e kemi paqe në lindjen e mesme. 3,000 years they've been talking about Middle East. They said it couldn't be done. And you look at what's happened in Gaza. Konflikte që kanë vijuar prej mijëra vjetësh. Took those beautiful, magnificent. We just ordered 22 more of them. Updated model. The B-2 bombers are incredible. I never understood the B-2 bomber. I'd watch it. It's a wing. And I've never quite understood that, Johnny. I'd look at it and I said, it's beautiful, but what does it do? It carries very big bombs. And it went into Iran and it totally decimated the nuclear potential. And when it did, when it decimated that, Pra me all of a sudden we had bombat peace in the Middle East because tona there was a black cloud hanging over the Middle East. të jashtëzakonshme, arritëm të shkatëronim programin nuklear të Iranit një vit më parë. Qatar, countries like nobody could have signed. You would have had that threat. Nobody could have had. You couldn't have peace in the Middle East. Pra ishte shumë e vështirë të kishe paqe në lindjen e mesme. You're going to be finding out over the next probably 10 days. But this meeting today is proof with Ky takim determined leadership nothing is impossible. tregon se me këtë leadership asgjë nuk është e parealizueshme. Falë diplomacisë dhe angazhimit të njerëzve të jashtëzakonshëm, janë 59 vende që firmosin këtu për Gazën. Shumë nga këta njerëz e dinë se lufta në Gaza ka përfunduar, ka tensione her pas here. Hamasi shpresoi do të dorëzojë armët siç kanë premtuar. Do të përballen me pasoja nëse nuk dorëzojnë armët. Më kishin thënë që ata nuk e kanë problem të vdesin, në fakt askush nuk dëshiron të vdes. Armëpushimi është mbajtur. Pengjet të gjallë dhe të vdekur janë dorëzuar, që ishte e pamundur. But the last 20, and I always said to Steve and Jared, I said the last 20 are going to be very tough. 20 pengjet e fundit do të jenë më të vështira, i thash Steve-it dhe Jared Kushner, por ata u kthyen. Ishin 16 pengje të vdekura që u kthyen. You can imagine it's a job that's brutal. And Hamas really did a lot of that work. And you got to give them credit for that. They brought the last. Pra Hamasi solli dhe pengun e fundit në Izrael, një javë më parë. Gjë e jashtëzakonshme. Prindrit e pengjeve u përballen me të afërmit të tyre. Edhe pse njëri kishte vdekur, ata donin që të kishin trupin e djalit të tyre. There was great sadness, but there was great joy too. They wanted it as much as the people that got their sons back alive. Well, we got a lot of people before those 20, Steve, but nobody talks about. But, hundreds of people. We did a good job. And you guys did a fantastic job. I want to thank every nation that Dëshiroj të falenderoj çdo kombë që ka bërë një punë të jashtëzakonshme për të shpëtuar kaq shumë njerëz, për të sjellë paqe dhe konceptin e paqes. Gjithmonë kam dëgjuar që thonin paqja në lindjen e mesme nuk është e realizueshme, por ja që po funksionon, sigurisht që kemi punë për të bërë me Iranin.
Nuk mund të kemi armë bërthamore, nuk mund të kemi paqe në linjën e mesme nëse Irani ka armë bërthamore, dhe nuk do t'i kenë to armë bërthamore, ua kemi thënë to në mënyrë të prerë, që pas armë pushimit mes Izraelit dhe Gaza, kemi dërguar një numër të madh ndihmash në Gaza. Muajin e kaluar në Davos mirëpritëm krerët në këtë organizatë të re dhe jemi të kënaqur të bashkëpunojmë me OKB-n dhe do të bisedoj me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, me të cilin kam pasur marrëdhënie të mira. Edhe pse herën e fundit më fikën teleprompterin në fjalimin tim të fundit. Pra, teksa mbaja fjalimin në asamblenë e OKB-s, nuk më funksiononte teleprompteri. Kishim përgatitur një fjalim të bukur. Në fillim ishte shkalla lëvizëse që u bllokua. Zonja e parë ishte përpara meje. Dhe mund edhe të ishim rrëzuar, sepse ishte një ndalesë forte e shkallës lëvizëse. Kam qenë në shumë shkallë lëvizëse dhe nuk më ka ndodhur kurrë. Ato ku ndalojnë avash. Dhe zonja parë ishte afër meje. She did. She said, that's a very successful movie out right now. Like, #1, can you believe this? Zonja parë tashmë në këtë momente ka një nga filmat më të mëdhenj që po transmetohet në kinemat botërore. Kam thënë gjithmonë që nuk ka dhomë, nuk ka hapësirë për dy yje në të njëjtën familje, por është një film i mrekullueshëm që po ndiqet nga shumë njerëz. Është një dokumentar më i shituri. Kinemat janë të mbushura plot, njerëz që e ndjekin filmin 2-3 herë. Të dy jemi të angazhuar për paqen në Gaza. Ka njerëz të cilët nuk janë shumë afër lindjes. Nuk mendoj se do të jetë nevojshme të dërgojmë trupe për të luftuar atje. Hamasi më ka premtuar se do të heqë dorë nga armat. Në këtë momente Gaza nuk është një vend terrori. Dhe sot jam i kënaqur të them se Kazakistani, Azerbajxhani, Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, Katari, të gjithë të vende kanë kontribuar në më shumë se $7 miliardë. Faleminderit djema. Dhe shumë të tjerë do të kontribuojnë. Sa po ka nisur, është takim i parë, por çdo dollar i shpenzuar është një investim për stabilitetin dhe një rajon që është kaq i rëndësishëm. Duhem të kemi një lindje të mesme në harmoni. Janë njerëz zgjuar, ndonjëherë janë shumë energjetik, por janë njerëz të mrekullueshëm. Bota tani po pret për Hamasin dhe kjo do të ndodhë. Kemi Libanin me disa probleme me të cilat do të punojmë. Duhet të zgjidhim problemet në Liban. Po është një problem më i vogël nga ajo që është bërë deri më tani. Dhe më e rëndësishmja është që të japim fund të programit bërthamor të Iranit. Pra shumë njerëz në Europë që janë sot këtu me ne
dëshirojnë të jenë antarë të përhershëm. We've had a great response from Europe, Kemi patur një përgjigje shumë të mirë nga Europa. Unë vi nga Europa. that are in the United States, Shumë njerëz në SBA vinë nga Europa. Kemi marrëdhënie shumë të mira me Europën. NATO, Kemi kreun e NATO-s, një njeri fantastik që u bë një punë të mirë, really great job. një punë të I'm shkëlqyer. excited to announce that Norway has Norvegjia ka rënë dakord të mirëpres një event për bordin e Paqes. Oh, I thought when I saw this note, I'm excited to announce that Norway, I thought they were going to say that they're giving me the Nobel Prize. Mendova se do më jepnin Nobelin e Paqes. This is less exciting. Kjo është më pak emocionuese. It says, I'm excited to announce that Norway, and I'm saying, oh, great, I'm getting the Nobel Prize, finally. Finally, they got it right. But I don't care. I don't care about Nobel Prize. I care about saving lives. Just Unë kujdesem vetëm që të shpëtoj jetë njerëzish. do what we have to do. I only have one thing. I don't want to see people killed. Nuk dua që njerëzit të Parts vriten, of the world that are very far away from the United States. And if I have an ability to turn off edhe pse janë wars, I want to vende use it. shumë larg SBA-s, dua ta përdor mundësinë time për të Just shpëtuar like the Prime njerëzit. Minister said, 25 million people maybe. Siç më tha dhe kryeministri, 25 milion njerëz, You really think about të it. cilët janë shpëtuar nga konflikti Indi-Pakistan, And I don't care about prizes. dhe nuk ka rëndësi çmimi i The UN Nobelit për Office paqen. for Coordination of Humanitarian Assistance is raising $2 billion for the support of Gaza. Additionally, Japan is just Japonia committed to është angazhuar për të fundraiser, which will be a very për big të organizuar një It's takim already për successful. mbledhje That's fondesh. the numbers that are being talked about, which will be attended by other nations in the region, including South Korea, the Philippines, Ku pritet të marrë pjesë edhe Korea e Jugut, and I know that China is Singapore. involved, and I think Russia is going to be involved. I mendoj think se they will Kina be. dhe Rusia do të përfshihen. I want to have everybody, get all sides, because it doesn't help when you have all sides with one ideology. You have to have everybody together. for Pra this. duhet të kemi të gjithë së I'm also bashku. pleased to announce that Gjithashtu duhet të we'll be them helping to se raise a total FIFA of do të $75 million for mbledh projects in Gaza. miliarda dollar për projektet në Gaza, Soccer related, where you're doing që fields kanë të and bëjnë sigurisht getting the me greatest stars in the world. me futbollin. People that are bigger stars than you and I, Johnny. Pra janë yje të mëdhenj të futbollit. Met one of your great stars who came to the White House. as you Kam know. takuar, siç e dini, një nga So, very futbollistët excited. He's e mëdhenj. great people. These are great people. And Johnny's going to bring the stars to the area. Pra yjet e futbollit do të jenë atje, edhe njerëzit e Gazës i njohin ata. So it's really something. We'll soon be detailing the announcement, and if I can do, I'll get over there with you. I want to Do thank japim Johnny detaje and për FIFA për for këtë. all the wonderful things. Dua ta falenderoj Gianni Infantinon për dhe FIFA-n për punën e bërë. Peace Prize. Ata më dhanë Be a peace prize. çmimin e paqes. I got screwed pak by kohë më the parë. They said, let's give him a peace prize. I mean, very good. Thank you, Johnny. Faleminderit Johnny, Johnny's very smart. është një njeri shumë i zgjuar. Very smart. The nations represented here today. Vendet që përfaqësojnë që janë këtu, që kontribuojnë jo vetëm me para, Personnel to help kanë premtuar personel për të ruajtur a very enduring peace. We have to paqen, have enduring peace. Having peace, armëpushimin. knowing it's going to blow up in 2 weeks doesn't mean anything. In particular, Indonesia, thank you. Indonezia, faleminderit. It's a great country. Thank you very much. Look at that man. Look how tough he is. You think it's easy dealing with him? Look at that face. You are a tough cookie, and we say it lovingly too. We need strength. He says, see, he doesn't mind. He's tough and he's smart, and smart is more important. Morocco, thank you. Faleminderit Marokut Doing it's great. për punën e bërë. Armenia, Shqipëria, Kosovo, Kosova, Kazakhstan, have Kazakistani, welcomed the troops and të gjitha police kanë to stabilize premtuar Gaza. për Egypt trupa and Jordan për are të likewise stabilizuar providing Gazën. very, very substantial help, troops, training, and support for a very Duke trustworthy Palestinian police force. We think ofruar trajnime për forcat e policisë palestineze. We have peace in the Middle East. Think of it. For years you've been hearing Pra about mendoni, peace in kemi the Middle East. paqe në lindjen e mesme. It's impossible. Më parë nuk imagjinohej. Together around the vision of a Middle East that is Të free gjithë from kemi një vizion aggressive extremism and terror. për të thënë fund ekstremizmit dhe terrorit. Preaching extremism, they're exhausted, they're tired.
edhe ata që kanë predikuar terrorizmin dhe ekstremizmin, edhe ata janë të lodhur dhe duan paqe. Tani është koha që Irani të bashkohet me ne në një rrugë që do të përfundojë atë që po bë. Irani nuk mund të vazhdojë të kërcënojë stabilitetin e të gjithë rajonit. Duhet të bëjmë një marrëveshje, nëse kjo nuk ndodh. Nëse nuk ndodh, gjëra të këqija do të ndodhin. Me angazhimin e bërë sot, Bordi i Paqes ka dëshmuar se nuk është thjesht një grup vendesh, por ai zbaton zgjidhje. Ne kemi arritur të dalim me zgjidhje, më pak fjalë, më shumë veprim, sepse mund të flasim shumë për paqen, por nuk bëjmë shumë. Pra vendet sovrane do të marrin përgjegjësi. Një e ardhme më mirë mund të ndërtohet duke do të jap një kontribut për 10 miliard dollarësh për Bordin e Paqes, krahasuar me kostot e luftës. Duket shumë, por është një numër i vogël. Pra, jemi të angazhuar për 10 miliard dollar për t'i dhënë fund dekadave të luftës dhe të shikojmë një botë që ku konfliktet mund të zgjidhen. Pra, këto 8 lustra që ne i zgjidhem dukeshin të pamundura për të dhënë fund. Pra, problemet të tjera mund të zgjidhen. Mendoj se është një rrugë e mrekullueshme, është një ditë e rëndësishme. Edhe koha gjithashtu këtu në Washington është e mirë. Plagët e lashta mund të shërohen. Plagë që kanë zgjatur prej shekujsh dhe planeti jonë do jetë më i paqët, më i sigurt. Do të punojmë me OKB-n shumë ngushtë. Mendoj se OKB ka një potencial të jashtëzakonshëm. Nuk e ka arritur atë potencial. Për 8 luftra që zgjidhem, asnjëherë s'kam biseduar me ta. Një ditë nuk do jem këtu. OKB do të jetë më i fortë dhe Bordi i Paqes do të jetë përballë dhe do të punoj, do të forcoj më shumë OKB-n. Nëse ata do kenë nevojë, ne do t'i mbështesim ata. Do sigurohemi që OKB të jetë funksionale. OKB ka një potencial të jashtëzakonshëm. Pra, ka njerëz që thonë se nuk ka rëndësi, nuk na intereson OKB, por jo, duhet ju falenderoj të gjithëve që jeni këtu në Bordin e Paqes, jeni drejtues të mëdhenj, jeni lider të fortë. Të gjithë që shikoj këtu dhe kam njohur, kanë respektin tim, jeni miqtë e mi dhe do t'ju ndihmoj nëse Bordi i Paqes do të funksionojë në mënyrë të jashtëzakonshme. Në këtë moment dua të ftoj J.D. Vance për 2-3 fjalë. Faleminderit zoti president për leadershipin tuaj dhe fjalët e mrekullueshme për mua. E di se të thoja, por për më presidenti tha se jam shumë i zgjuar, tani kam ngrirë. Kam 3 mesazhe të shkurtra për presidentin e SBA-s, për të gjithë ekipin, Marcos,
Kushnerit, Witkoff, ky bord I paqes prezanton një njohje se nëse keni një president amerikan dhe ekip që është I angazhuar me diplomaci, atëherë mund të funksionojë. Kur shikoj çfarë ka ndodhur në Izrael me 27 tetor, me njerëzit që u vranë, pra një luftë e tmerrshme, më kujtohet se si mund t'i kthenim këta pengje në shtëpi për ta bërë të mundur që njerëzit e Gazës të kenë një të ardhme të arsyeshme dhe që Izraelit mos sulmohet më dhe përgjigja është që të kemi një president të angazhuar, falë presidenti Trump, duhet të bëjmë paqe, por dhe paqja të jetë e qëndrueshme dhe pika dytë, bordi paqes, paqen të zgjas dhe të gjithë liderët që janë mbledhur këtu, që investojnë në të ardhmen, investojnë në paqe, jemi mirënjohës për partneritetin tuaj. Falenderoj liderët e Armenisë dhe Azerbajxhanit kur udheni, vini pas armat dhe investoni tek njerëzit dhe në prosperitet mund të krijojmë gjëra të mëdha dhe falenderoj dhe në fund për popullin e Amerikës. Populli amerikan duhet ta di se pse jemi këtu dhe arsyeja është që të shpëtojmë jetë njerëzish, të promovojmë paqen. Dhe kjo krijon prosperitet për popullin amerikan, njerëzit që janë këtu përfaqësojnë triliona dollar investime në SBA që nuk do ishin të mundura pa këtë president. Ekonomia është këtu, përfaqëson biliona vende pune, njerëz që marrin produkte amerikane. Kjo nuk do ishte e mundur nëse nuk do fokusoheshim tek paqja dhe mendoj se është një gjë e mrekullueshme për SBA-n. With that, I want to turn it over to the MC for the rest of the program, and that is our great press secretary, Carolyn. Për këtë vizionit ton, ne jemi këtu sepse presidenti I SBA-s ka një mundësi dhe aftësim për të përdorur detyrën për të menduar jashtë kufive. Nevojitej një zgjidhje që kërkohej partneriteti I të gjithë vendeve që janë këtu, edhe ato vende që janë në statusin e vëzhguesit. Steve dhe Jared kanë bërë një punë të jashtëzakonshme duke udhëtuar në të gjithë botën për të zgjidhur konfliktet ndërkombëtare në leadershipin e presidentit Trump. Situata në Gaza ishte e pamundur për të zgjidhur në strukturat ekzistuese. Ne morëm edhe mbështetjen e OKB-s për të mbledhur këtë grup njerëzish në këtë bord. Ka sigurisht shumë punë për të bërë që kërkon kontributin e secilit vend këtu dhe ne ju falenderojmë për këtë dhe shpresojmë që kjo të shërbejë si model për situatat të tjera komplekse dhe të vështira që të zgjidhen njësoj. Duhet të kemi të qartë, nuk kemi plan B për Gazën, plani B është të shkojmë në luftë, plani A është që të rindërtojmë Gazën, ku të gjithë të jetojnë në paqe me njëri tjetrin dhe të mos shqetësohen më për konflikt. Dhe presidenti Trump, faleminderit për vizionin dhe kurajon. Dhe ne ende nuk kemi përfunduar. Faleminderit Steve Witkoff dhe Jared Kushner për punën e bërë. Faleminderit në emër të Departamentit të Shtetit për secilin vend, duke përfshirë dhe partnerët vëzhgues që shpresoj që të bëhen pjesë e bordit ton dhe për kontributin që keni dhënë. Thank you, Marco. We will now hear from our special envoy, Steve Witkoff. Tani radhën e ka I dërguari I SBA-s për paqen Steve Witkoff. Nuk e di nëse kemi besuar se kjo do të ishte e mundur, pra nëse do kishim një bord të paqes, por në leadershipin e jashtëzakonshëm të presidentit Trump,
Në drejtimin e tij jemi sot këtu dhe është një gjë e jashtëzakonshme. Kemi një partneritet të jashtëzakonshëm me Katarin, me Egjiptin, Turqinë. Kryeministri Mohamed, jeni i jashtëzakonshëm. Wherever Hakan is, Hakan, you are amazing. Hakan, And jeni i jashtëzakonshëm. And President Erdogan, and of course, Presidenti Erdogan gjithashtu. the Egyptians, Një mesazh për Egjiptin, sepse kemi kaluar kaq shumë, jemi bërë miq të gjithë. And Prime Minister Sisi, Presidenti Sisi i Egjiptit and so many others. dhe kaq shumë drejtues të tjerë, ekipi ynë, JD dhe Marko, jeni një sekretar i jashtëzakonshëm, është privilegj të punoj për ju dhe Jared, jeni miku im i shkëlqyer, jeni njëri i jashtëzakonshëm. Zoti President, është një nder të punoj për ju. Është një bekim, kam pasur shumë bekime në jetën time. Nuk më është dashur të jem një avokat. Duhet të përmend gjithashtu një njeri të rëndësishëm në këtë diskutim. Harrova Izraelin, kryeministri Netanyahu, pa të shumë gjëra nuk do të ishin realizuar dhe kjo është me shumë rëndësi që të njohim punën e bërë nga ai. Një person i cili nuk kujdeset shumë për famën, por duhet të japi mirënjohje. I would come back and you would say to me on every trip, what can I do for you? This matters. And you are an inspiration for all of us. Suzy, ju jeni një frymëzim për t'ju falenderoj të gjithëve. Am I going on to the next slide? Caroline? Okay. So, with regard to the hostages, Sa i përket pengjeve, we're here today. Jemi Again, I say that, I know këtu- it sounds redundant, but we're here today Jemi because of sot President këtu Trump. Without him, nothing për shkak të presidentit Trump, pa të nuk do ishte pengje. 83 bodies were returned to their families. Qindra u kthyen gjallë dhe And të tjerë ishin trupat e pengjeve të pajet, in a normal way, in a way that brought their families together. So that was just as important. This was a monumental effort. Kjo ka qenë një përpjekje monumentale. The president. Do të tregoj një histori për presidentin. Sa herë që një familje pengjesh na vizitonte, nuk ishin në planin e presidentit që është një familje pengjesh dhe ai më thoshte gjithmonë, ma sill këtë familje këtu në zyrë. Dhe kur morëm 20 pengjet, ku kthyem 20 pengjet e fundit, mund të shikoje emocionin në fytyrën e presidentit. Presidenti Trump më tha se ky është viti 5 në shtëpinë e bardhë dhe nuk e di nëse kam pasur një kohë më të veçantë se sa kjo e sotmja, duke parë pengjet të kthehen në shtëpi. Dhe i thash presidentit, duhet të shikosh për rreth, askush nuk do ishte në shtëpinë Hamasit dhe Izraelit. Shumë njerëz këtu janë duke punuar për të koordinuar ndihmën, rreth 70 vende po punojnë në komandën tonë dhe këto janë rezultatet. 4200 kamion kanë hyrë çdo javë për 13 javë në Gaza, një ndihmë e jashtëzakonshme. Pra kthimi i kamionëve është ulur në mënyrë të ndjeshme. Ushqimet kanë arritur tek miliona qytetarë në Gaza. Përqindja e familjeve që përballen me urinë ka rënë deri në 30%. Gjithashtu niveli sasia e ujit të pishëm është rritur. Vetëm në leadershipin e presidentit Trump dhe ekipit të tij mund të sillim SBA-n, Izraelin, Egjiptin, Emiratet e Bashkuara Arabe
bottom line, like you, this is a board of action. Ky është një bord veprimi, jo një bord bisedash të pafundme, dhe këto rezultate tregojnë për leadershipin dhe ekipin tuaj të mrekullueshëm që është të shpëtojmë jetë njerëzish. Dr. Ali Sheikh. It is my honor to be here. Është nder këtu që prezantoj komitetin e Gazës, faleminderit presidentit Trump për leadershipin tuaj, për përpjekjet e vazhdueshme. Një autoritet është në Gaza me një mandat të qartë dhe angazhim të qartë për të vendosur zhvillimin dhe stabilitetin për popullin. Ne po operojmë në kushte të vështira. Pjesë të mëdha të rrjetet e Gazës janë të shkatërruara rënd. Nevojat humanitare janë akute. Ligji dhe rendi janë delikate. Pra nuk është një mjedis normal për të operuar. Prandaj disiplina dhe vendosmëria kanë rëndësi. Prioritetet tona janë të ndara në 4 kategori. Së pari, siguria, ku policia të jetë në një autoritet, në një ligj, duke përfshirë edhe nevojat për trajnim, për të 5.000 policëve në Gaza për të dislokuar. E dyta është ringjallja e aktiviteteve ekonomike, krijimi i vendeve të punës, sidomos për të rinjtë e vendit tonë. E treta, të sigurohemi ndihmën humanitare në mënyrë urgjente dhe të rivendosim shërbimet jetike si ujë, energjia elektrike dhe të ndërtojmë themelet për paqe të qëndrueshme, dinjitet dhe prosperitet për popullin e Gazës. Dhe për këtë ne kemi besim në leadershipin tuaj të vazhdueshëm. Të bekuar qofshin ata që bëjnë paqen. Thank you. Now Nick Mladenov. Thank you, Caroline, and thank you, Mr. President. Faleminderit Caroline dhe faleminderit presidentit. Jemi shumë të lumtur që po krijojmë zyren e përfaqësuesit lartë për bordin e paqes, që do të jetë për të mbështetur dhe asistuar komitetin për administrimin e Gazës, për të larguar pengesat me të cilat përballet rripi Gazës. Synojmë të punojmë me transparencë të plotë në bordin e paqes dhe do ta bëjmë të në koordinim me Izraelin dhe me institucionet palestineze që na kanë kërkuar të punojmë në terren dhe me kolegun tim të mirë, Jefferson. Zoti President, do ta shfrytëzoj këtë mundësi për të njoftuar disa lajme nga sot. Kemi nisur procesin e rekrutimit të forcave të palestineze dhe si në orët e kaluara kemi mbi 2.000 njerëz që kanë aplikuar për në forcën e policisë në autoritetin e Komitetit Nacional në drejtimin e Bordit të Paqes. Dhe kjo është jetike që duhet ta bëjmë patjetër teksa nisim të proces dhe tek nëse kalojmë tek etapa e dytë. Forca Sigurisë Palestinës do të na lejojë që të sigurohemi se të gjithë fraksionet në Gaza të çarmatosen, armët të vendosen në kontrollin e një autoriteti civil dhe mënyra vetme është zbatimi i planit 20 pikësh dhe Këshillit të Sigurimit
që kjo është rruga për të ecur përpara. Kemi rënë dakord për kornizën me ndërmjetësit, me Katarin, Egjiptin dhe Turqinë, dhe dua t'i falenderoj këto vende dhe shpresojmë të ecim përpara me negociatat e detajeve. Po sigurohuni që ne jemi në rrugën e duhur dhe shpresojmë që të gjithë të kemi një mesazh, nuk ka një opsion tjetër, por çarmatim të Gazës për të nisur punën e rindërtimit të Gazës dhe për të filluar jetën normale në terren. Thank you, Nick, and congratulations. Now, Major General Jasper Jeffers. Thank you, Caroline, Mr. President. It's an honor to be here today. Është një nder që jam këtu në Bordin e Paqes. Security environment in Gaza and enable civilian governance as established by the National Committee. For the last few months we've had Gjatë muajve të fundit kemi patur ekspertët që kanë përgatitur terrenin në operacione të ndryshme. Si që shikoni dhe në hartë, ne do të dislokohemi në disa sektor, planifikojmë që të trajnojmë policinë. Objektivi mesatar është që të kalojmë nga sektori në sektor dhe më pas të trajnojmë edhe ushtarët. Të pesë vendet e para kanë ofruar ndihmë ushtarake: Kosova, Shqipëria, Kazakistani, Maroku. Këto dy vende kanë, pra Egjipti dhe Jordania, kanë premtuar për të trajnuar policinë. Me këto hapa të parë, shpresojmë që të sjellim më shumë siguri për prosperitetin e ardhshëm dhe paqen e qëndrueshme në Gaza. Thank you, Major General. Mr. Tony Blair. For decades, Gaza's governance has been characterized by Qeverisja e Gazës prej dekadash është karakterizuar nga korrupsioni, institucione jo efektive. Siç e tha dhe presidenti Trump, potenciali i tij ka qenë i jashtëzakonshëm. Një vijë e madhe bregdetare dhe një populatë dinamike, populatë e re. Ne kemi vendosur të rindërtojmë Gazën për të gjithë popullin, jo siç ishte, por siç duhet të jetë, duke përfshirë dhe qeverisjen me institucione efektive midis biznesi dhe sistem arsimor që arsimon të rinjt dhe mundëson shoqërinë që të shfrytëzojë revolucionin digjital. Pra Gaza do të jetë pjesë e lindjes së mesme në paqe. Do të jetë një angazhim ku muslimanët, të krishterët, hebrejt të ndjeni qeverinë kraj jush, jo kundër jush. Dhe plani 20 pikësh i Gazës është shpresa e vetme për Gazën, për rajonin dhe për botën më gjerë. Thank you. Mr. Yakir Gabay. Hello everybody, thank you Mr. President. Gaza is destroyed. Gaza është shkatërruar. Jemi mbledhur këtu me një vizion të përbashkët për ta rindërtuar atë për brezët e ardhshëm. Misioni ynë është që të zhvendosim tonelata shkatërrime, gjithashtu të nisim ndërtimin e banesave, shkollave dhe spitaleve, për të ndërtuar rrugët dhe telekomin dhe qendrat e të dhënave,
aeroportit dhe We lined up many regional contractors who built housing for gjithashtu millions of edhe people in the shumë Middle East. aspekte të They tjera. will join the massive redevelopment Vende nga lindja mesme do të Funding is bashkohen ready and will be në invested in a të free gjitha market. këto investime. Local population will Popullata build more lokale do të cities, ndërtojë which will create hundreds of qytete thousands of jobs and will ku do revive të the economy. krijohen shumë vende Gaza pune. coastline is 26 miles long. It can be developed as a new Bregdeti i Mediterranean Gazës area është with i gjatë, and ku mund të potential ndërtojmë islands. hotele The të value goes to the mrekullueshme. Gazans through the Gaza Sovereign Fund. This plan is all subject Ky to a plan full disarmament është agreement. Thank you very sigurisht much. Together we will duke u make bazuar vision tek into reality. çarmatimi i Hamasit, të le ta bëjmë këtë një realitet. Thank you. Mr. Liren Tanmin. When we asked the NCAD what Gaza needs to unlock its potential, the answer was clear. Reconnect Gaza to the world. Ne duhet ta lidhim Gazën me botën në mënyrë digjitale With an open tax dhe ekonomike. Gaza was once a vital trade hub between Asia and Europe. ka qenë më parë një hub tregtie mes Comes from Gaza. Azijës Silk was woven and exported to Europe. dhe Europës, gjithashtu ne Palestinian, Arab and American partners to deliver practical solutions. By July, Gaza's 2G network will be upgraded with free, high-speed access to essential services. The NCAG is building a secure digital backbone, an open platform, enabling e-payments, financial services, e-learning, and healthcare with user control over data. This effort is supported by our regional partners, and I believe you will hear some exciting news from them on that later today. In parallel, we're advancing an Amazon-like ne po avancojmë një sistem logjistike të Amazon për të ulur çmimet, për të nxitur rritjen ekonomike dhe për të kthyer Gazën, për ta transformuar atë në një vend ekonomik pa korrupsion. Mr. Mark Rowan. Mr. President, distinguished leaders, the goal is simple. Synimi është i thjesht ta përdorim këtë moment dhe të ndërtojmë jo diçka të përkohshme, por që të jetë rezistente, duke mbledhur asetet e Gazës në një strukturë ku do të lejonte një menaxhim për shfrytëzimin e burimeve që qytetarët e Gazës të përfitojnë dhe të mos fokusohemi në projekte të fragmentizuara. Potenciali këtu është i jashtëzakonshëm, por duhet të fillojë diku dhe fillimi është në Rafah, ku do të jetë vendi i parë ku do të fokusohemi tek çështjet e sigurisë. Do të ndërtojmë ndërtesa për banorët, më pas 400 ndërtesa do të ndërtohen për qytetarët. Kjo nuk është një çështje mungesë parash, po është çështja e paqes. Bregdeti ka një vlerë prej 50 miliardë dollarësh. Infrastruktura kërkon më shumë se 30 milion dollar investime. Pra gjithë kjo duhet të financohet. Mr. Ajay Benga. Thank you, Caroline, and thank you, Mr. President. All this requires money. Të gjitha këto projekte kërkojnë para dhe kur rezoluta e Këshillit të Sigurimit të OKB-s kërkonte një fond për ndërtimin e Gazës, në ndërtimin e Bordit të Paqes, ne kemi dislokuar parat për ndërtimin e Gazës. Pra ne kemi marrë donacionet e para, vetëm pak kohë më parë. Donatorët amerikanë duhet ta dinë se parat po përdoren
Ashtu siç është planifikuar duke ndihmuar së bashku me Bordin e Paqes që siguron se financimi dhe mbikëqyrja është duke u zbatuar për të siguruar që të ndërtojmë në mënyrën më të mirë në standardet më të larta. Kjo punë do të dojë nevojiten 2-3 gjëra. E para është financimi publik për të krijuar burime që nevojiten. Duhet të nxisim investimin privat dhe e treta të kemi ekspertizën dhe njohurinë të jemi pjesë aktive për të dhënë popullit në rajon mundësinë për një jetë më të mirë dhe unë dua t'ju falenderoj sërish për mundësinë. Thank you all for your tremendous work. Before we turn it over to many of the distinguished leaders who are here today, we are going to hear from Mr. Kushner to talk about the future of the Board of Peace. Atëherë zoti Kushner do të japë një fjalim për atë se si do të parashikohet të funksionojë Bordi i Paqes. Nuk mund ta ndryshojmë të shkuarën, por mund të ndryshojmë të ardhmen nëse fokusohemi në mënyrën e duhur. Jemi menduar ta strukturojmë këtë takim ashtu siç është në çdo lloj bordi për të fokusuar tek mundësitë që ofrohen. Dhe dëshiroj t'ju tregoj disa nga punët që janë bërë. Njerëzit nuk po përfitojnë personalisht, por duan të shohin paqen për të gjithë popullin e Gazës. Nëse hebrejt dhe muslimanët, izraelitët dhe palestinezët, amerikanët punojnë së bashku, atëherë mund të arrijmë qëllimin e përbashkët që është paqja. Unë dua të falenderoj presidentin Trump, kam punuar në mandatin tuaj të parë. Në atë kohë nuk është se kisha një eksperiencë në politikat e jashtme, pyesja vete se përse nuk ka paqe në lindjen e mesme. Gjatë këtyre viteve ju keni ndryshuar pikpamjen e botës mbi paqen. Dua të falenderoj të gjithë vendet që janë bashkuar me ne. Është një grup i selektuar në të ardhmen, padyshim. Këto vende do të duhet të sjellin ide të reja, kemi arritur sukses, bota mund të jetë më e mirë në këtë aspekt. Pa angazhimin e jashtëzakonshëm të presidentit Trump dhe $7 miliardë që janë mbledhur, jemi përballur me çështjet humanitare, kemi kthyer pengjet. Nga perspektiva jonë është se presidenti Trump në zemrën e tij donte që pengjet të ktheshin, por dhe dëshironte të mbështeste popullin e Gazës, se shikonte vuajtjen me të cilën ata po përballeshin. Lufta ishte një situatë e tmerrshme dhe mendoj se përmes këtij procesi, falë mbështetjes këtij komiteti, kemi mundësinë të mbështesim popullin e Gazës, që ata të kenë një jetë më të mirë, që të krijojmë një mjedis që të jetë në paqe, që të ofrojë njerëzve mundësinë për të jetuar një jetë më të mirë. Dhe shpresoj shumë që të jemi të suksesshëm. Dështimi nuk është zgjidhje, duhet patjetër që të kemi sukses me këtë. Faleminderit presidentit Trump, ekipit, Steve, i cili
working through all these Është një mik i challenges. jashtëzakonshëm që ka bërë një punë të jashtëzakonshme. And I've really been very lucky to have your Dhe partnership. jam shumë e really fat thank you all, që kam and, bashkëpunuar me ju. The war Hamas began has left. The war Hamas began has left Gaza in ruins. Yet from these ruins, a new future will rise. President Donald Trump unparalleled achievements in just few months. Ka arritur The United States, together with key një punë të regional jashtëzakonshme në bashkëpunim me liderët global, duke firmosur një peace and prosperity. plan paqeje 20 pikësh. Të gjithë pengjet u kthyen në shtëpi, të gjallët në shtëpi dhe të vdekurit arritën të varroseshin. From both sides reduced by 99%. The United Nations Security Të Council shtënat dhe vrasjet e njëri tjetrit u reduktuan në 99%. providing security. Presidenti Trump është i angazhuar për të ofruar siguri për popullin e Gazës. Technocratic government of Gaza. Qeverisja e re teknokrate e Gazës dhe me fraksionet të Gazës, Rafah border crossing with Egypt was open. The kufiri i Rafahut me Egjiptin u rihap. The United States and Shtetet e Bashkuara dhe partnerët në koordinim me Bankën Botërore po premtojnë miliarda dollar për të rindërtuar Gazën. later across the Gaza Strip, where families can receive shelter. Njerëzit mund të marrin strehim, ushqim në Rafah, do të ndërtohet qyteti i parë With the Board of Peace, dhe Bordi i Paqes do të zgjerojë të gjithë punën duke punësuar mira njerëz në sektorin e ndërtimit, transporti, ujë dhe energjia do të rikthehet. Njerëzit do të kthehen në shkolla që promovon tolerancën, dinjitetin dhe paqen. Që qëllimi ynë në vitin e tretë është që Rafa të rindërtohet plotësisht, papunësia të ullet dhe Gaza të lidhet me Gazën, pra Gaza të lidhet me pjesën tjetër të Jordanisë, me Arabinë Saudite, me Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe më pas me Indinë dhe Europën. Deri në vitin e 10, Gaza do të drejtohet në një qeverisje e veta, ku do të ofrojë siguri dhe prosperitet për të gjithë popullin. It's amazing. Now we will hear from our distinguished leaders who are Tashmë here do të today, kenë beginning fjalën with the King of the Kingdom of të Bahrain. ftuarit tan Welcome. mbreti i Bahreinit, of the Board of Peace. antar të Bordit të Paqes. It is an honor Është to një nder participate që marr in this pjesë inaugural meeting në of këtë board takim, convened by President Donald Trump. në këtë bord të mbledhur nga presidenti I take Trump. this opportunity to extend Është një mundësi e jashtëzakonshme dhe dua të shpreh congratulations on this work përgëzime and timely initiative për këtë iniciativë during the holy month që po zhvillohet në where we muajin e shenjtë të Ramazanit, ku i lutemi Zotit bring peace, security. që të kemi paqe, siguri, prosperitet në botë. As a founding member, Si një vend themelues i Bordit Paqes, Mbretëria e Bahreinit e mbështet tremendous potential of this potencialin e jashtëzakonshëm të këtij institucioni chairman and his sincere efforts dhe përpjekjet e sinqerta our common objective of fostering për të peace for the Middle East. për të nxitur një paqe të qëndrueshme në lindjen e mesme. Ne e falenderojmë presidentin Trump për iniciativën, për planin e paqes dhe për të themeluar këtë bord Platform for dialogue, action, që është platformë për dialog, veprim dhe zbatim. embark on this historic Teksa journey together. nisim këtë udhëtim historik së bashku, All peace-loving nation të organizations gjithë organizatat dhe vendet që duan paqen to actively engage in the successful implementation të angazhohen në zbatimin e suksesshëm në fazën e dytë plan. të planit të paqes. This includes Dhe ensuring kjo a përfshin ceasefire in një Gaza, armpushim të facilitating qëndrueshëm,
its duke reconstruction lehtësuar and providing dhe hope ofruar and new opportunities shpresë dhe mundësi për and Israel. popullin e Palestinës dhe Izraelit. This inaugural meeting of the Board of Peace marks an extraordinary and pivotal Ky bord është një shans i jashtëzakonshëm për të future to Gaza. parashikuar një të ardhme të re për Gazën që ngrihet nga To building a landscape of shkatërrimet e luftës, aspiration, hope and opportunity for its people. për të ofruar mundësi për popullin duke reafirmuar angazhimin ton. Mbretëria e Bahreinit ka kontribuar Operations and administration of the Board of Peace and today sot mjaftojnë gatishmërinë për të ofruar infrastrukturën e nevojshme dhe aftësitë e duhura për të patur shërbime digjitale, platforma për Gazën. Our decision Vendimi to join për të bashkuar accord me akordet e Abrahamit, agreement with the United States reflects our ku commitment to tregon pra angazhimin ton për paqen në lindjen e mesme. SBA ongoing presence in our region. është pranishme në rajonin ton dhe ka shërbyer si një forcë pozitive për stabilitetin We remain dedicated dhe ne jemi të dedikuar për ta forcuar partneritetin ton dhe presim me padurim, me optimizëm që të punojmë me bordin e paqes dhe me të gjithë partnerët tanë ndërkombëtar që ndajnë ambicien ton për një të ardhme më të ndritshme për të gjithë. Faleminderit zoti president. Next, the President of the Republic of Kazakhstan. Pra, fjalën e ka presidenti i Kazakistanit, Ladies and gentlemen, zonja dhe zotëri. our meeting here, Takimi ynë këtu the Donald Trump US Institute of në Peace, Institutin e Paqes së presidentit Trump vjen në një moment decisive kur and pragmatic actions veprimet janë më të rëndësishme, pra ka të bëjë durable peace through ka të bëjë me një paqe të qëndrueshme, measures, but not through endless conferences, jo përmes konferencave të pafundme resolutions. dhe rezolutave. Your clear vision Vizioni yt, presidenti Trump, dhe veprimi yt për të promovuar paqen ka frymëzuar vendin tim për të bashkuar në bordin e paqes, një bord që pritet të përgjigjet në mënyrë të drejtë për drejtë ndaj realiteteve të reja, duke përforcuar përpjekjet multilaterale. Bota kur nuk ka më parë një lëvizje të tillë, është e pa precedent, sepse në thelb paqja përmes ndërtimit është një koncept inovativ për projekte dhe ka çdo shans për të bërë një realitet përmes përpjekjeve tona të përbashkëta. Prandaj presidenti Trump e pranoi mendimin se paqja e qëndrueshme duhet të shoqërohet me veprime konkrete. Si hapi parë, ne jemi të gatshëm për të kontribuar një shumë parash drejt për drejt për bordin e paqes pa bonesa dhe jemi të gatshëm për të qenë pjesë e rindërtimit përmes kompanive me kredenciale të forta. Programi i financuar nga qeveria jonë mund të përfshijë rindërtimin e infrastrukturës, shtëpive, komplekseve rezidenciale, shkollave, spitaleve dhe ambienteve të tjera, si dhe në pastrimin e mbetjeve dhe largimin e objekteve të shkatërruara. Si një nga vendet prodhuese të ushqimit, ne jemi të gatshëm që të ofrojmë më shumë ndihmë ushqimore për Gazën. Gjithashtu jemi të gatshëm të ofrojmë bursa për studentët nga Gaza në universitetet tona. Në periudhën 5 vjeçare ne mund të ndajmë ekspertizën tonë
solutions. Dhe sigurisht zgjidhjet To support digjitale, ne jemi të gatshëm të mbështesim deploying military situatën e sigurisë duke ofruar njësi ushtarake, njësi mjekësore për të dërguar gjithashtu vëzhgues. Qëndrueshmëria në lindjen e mesme kërkon mënyra të reja për të promovuar paqen. Prandaj, Kazakistani i është bashkuar marrëveshjes Abrahamit në përputhje me misionin e Bordit të Paqes, në përpjekjet e përbashkëta për të promovuar paqen dhe sigurinë në lindjen e mesme dhe për të nxitur bashkëpunimin ekonomik në rajon dhe mëtej. Given the global nature of the board's agenda, Kazakhstan is committed Kazakistani është i angazhuar për të ofruar mbështetje teknike përmes takimeve në nivele të ndryshme. Gjithashtu duhet të propozoj një çmim për punën e jashtëzakonshme të presidentit Trump për paqen në drejtimin tuaj të fortë. Bordi i paqes do të ofrojë në mënyrë të suksesshme misionin e tij të jashtëzakonshëm. Next, the President of the Republic of Uzbekistan. Уважаемый господин президент Трамп, ваше превосходительство, позвольте выразить искреннюю признательность президенту Соединенных Штатов Америки Дональду Трампу за созыв инаугурационного заседания Совета. Несомненно, сегодняшний саммит – это результат политической воли и прагматизма президента Трампа. Узбекистан поддержал миротворческую инициативу о создании Совета мира и твердо заявил о намерении принять практическое участие в ее успешной реализации. Убежден, что работа Совета позволит сформировать благоприятную обстановку для экономического и социального восстановления сектора Газа. При этом любой механизм внешнего управления должен непременно опираться на внутреннюю поддержку населения сектора. Скоординированные усилия всех сторон позволят обеспечить устойчивость постконфликтному процессу и создание условий для скорейшего восстановления Газы. Подчеркну, что Узбекистан готов внести посильный вклад в возведение жилых домов, детских садов, школ и больниц. Уважаемые друзья, символично, что нынешний саммит проходит в Институте мира имени Дональда Трампа. Наша встреча является ярким проявлением международной солидарности, миротворчества и общего стремления к улучшению ситуации на Ближнем Востоке. Мы должны использовать эту историческую возможность для построения новой Газы с процветающей экономикой и достойными условиями жизни для всего населения. Благодарю за внимание. The President of the Republic of Indonesia. Indonezis ka fjalën në këtë momente. President Trump, distinguished delegates. Presidenti Trump të ftuar Indonezia nga dita e parë që studiuam planin 20 pikësh të presidentit amerikan. Completely agree and we are Ram dakord dhe jemi të angazhuar për këtë plan. That is why prandaj ne u bashkuam me Bordin e Paqes. Jemi të angazhuar për suksesin e tij. E dim që do ketë pengesa dhe vështirësi, por jemi optimist me leadershipin e presidentit Trump. Ky vizion i paqes së vërtet do të arrihet. Padyshim që do ketë probleme, por ne do të arrim ëndrrën tonë për paqe në Palestinë dhe paqe të qëndrueshme për popullin e
Palestinës The në Gaza, achievements of the ceasefire arritjet e pushimit janë të vërteta, ne ju përgëzojmë për këtë dhe rikonfirmojmë vendimin tonë për të ofruar trupa 8,000 or more. deri në 8.000 trupa nëse është e nevojshme. We are prepared to contribute the troops to take part actively in the international stabilization force to make this peace work. Thank you very much. The President of Romania. Presidenti Trump, faleminderit që u mblodhet në këtë takim të rëndësishëm. Faleminderit për leadershipin tuaj, për planin e paqes në Gaza, që është mjaft domethënës dhe i qëndrueshëm, dhe për përpjekjet dhe rezultatet në pjesë të tjera të botës. Mendoj se çdo kush dëshiron paqe, stabilitetin, prosperitetin në Gaza, por pyetja është se si duhet të reagojnë dhe si duhet të veprojnë, dhe prandaj ky takim është i rëndësishëm. Rumania së pari në aspektin humanitar mund të arrisim numrin e fluturimeve për të trajtuar fëmijët e plagosur në spitalet tona. Së dyti, kemi patur një ekspertizë të mirë në sistemet e ambulancave, në sistemin e zjarfikësve, pra ne mund të mbështesim në këtë aspekt dhe mund të sjellim edhe pajisje. Gjithashtu, po ofrojmë edhe bursa për studentët palestinezë dhe gjithashtu mund të ndihmojmë për të rindërtuar shkollat në Gaza dhe së katërti mendoj se mund të ofrojmë ekspertizë për të rindërtuar institucionet si të drejtësisë. Ne e kemi bërë këtë në vende tjera të botës, pra mund të kontribuojmë në këtë aspekt dhe gjithashtu ne kemi marrëdhënie shumë të mira me popullin hebre, por edhe me palestinezët, pra mund të mbështeteni tek ne. The Prime Minister of the Republic of Albania. Kryeministri i Shqipërisë ka fjalën në këtë momente. Faleminderit për që më ftuat në këtë udhëtim, zoti president, në përputhje të plot dhe mbështetjen bipartizane që morëm në parlament, tregon gjithçka sa të kënaqur jemi që jemi pjesë të kësaj organizate. Shumë në Europë thonë se Bordi i Paqes synon të zëvendësojë OKB-n, por nuk më duket si një përpjekje për të zëvendësuar OKB-n, por nëse ndihmon të tund këtë gjigant dhe shpresojmë ta zgjojë, atëherë Zoti e bekov Bordin e Paqes. Zoti President, ne përgëzojmë rolin tuaj vendimtar për t'i dhënë fund konfliktit në Gaza dhe Shqipëria ka konfirmuar pjesëmarrjen në forcën stabilizuese me trupat tonë. Në të njëjtën kohë, propozova që ky bord të ftojë të gjithë vendet të kontribuojnë në mënyrë të drejtë për drejtë duke ndërtuar një lehtësim publik për fëmijët palestinezë, duke ndihmuar fëmijët e Gazës që janë më të pafajshmit, pengjet pra më të pafajshëm të çmendurisë së Hamasit. Për të vijuar jo vetëm duke vendosur para, por dhe duke ofruar arkitekt në këtë në mënyrë që bota të transformohet në një oazë shprese
ku e ardhmja të ngrihet dhe të formohet për brezat e ardhshëm të Palestinës. Shqipëria ka privilegjin të jetë në të rrugë. Ne duhet të tërheq vëmendjen tuaj për konfliktin ku presidenti Trump gjatë mandatit të parë solli Kosovën dhe Izraelin më afër drejt një marrëveshje të fundit të Paqes. Presidentja e Kosovës ishte u ndalua që të firmoste në shtëpinë e bardhë në praninë e presidentit Trump dhe prokurori i cili ndoqi presidentin Trump dhe që u bëj famshëm në të gjithë botën, sot presidenti i Kosovës ka kaluar 6 vjet në paraburgim në Hag, të sponsorizuar nga shumë vende demokratike, shumë prej tyre të pranishme këtu, që duhet t'ju vi turp për atë drejtësi ndërkombëtare. Vetëm javën e kaluar, një prokuror tjetër i financuar nga taksapaguesit kërkuan 45 vjet burg për të, duke një kërkesë që shkaktoi tronditje dhe në të gjithë botën. Pra një burr i cili u ngrit kundër spastrimit etnik në një gjykatë që ka dështuar për të respektuar standardet e drejtësisë demokratike. Zoti president, le të bëjmë diçka përpara se gjërat e këqija të ndodhin sërish dhe sërish faleminderit që e përfshit Shqipërinë në këtë iniciativë të jashtëzakonshme duke ofruar miq të ngushtë të Izraelit dhe vendeve arabe. Ne shpresojmë që të jemi një vlerë e shtuar në vizionin tuaj të jashtëzakonshëm. Next, the Prime Minister of Egypt. Kryeministri i Egjiptit ka fjalën në këtë moment. Dëshiroj të falenderoj presidentin Trump për këtë takim. Angazhimi i drejt për drejt për të promovuar paqen ka qenë e jashtëzakonshme në Gaza, e cila më parë konsiderohej e pa realizueshme. Vizioni i presidentit Trump për paqe dhe bashkëjetesë mes popujve të rajonit në përputhje me rezolutat ndërkombëtare. Egjipti vlerëson shumë pozicionin e presidentit Trump kundër aneksimit të bregut perëndimor. Është e nevojshme që të administrojmë Gaza në mënyrë të funksionojë sa më mirë dhe gjithashtu duke ruajtur lidhjet gjeografike mes bregut perëndimor dhe Gazës. Është jetike për autoritetin palestinez për të rritur rolin në Gaza me mbështetjen e Egjiptit për planin e presidentit Trump. Ne jemi të gatshëm të ofrojmë trajnim të policisë Gazës. Egjipti vlerëson pozicionin e presidentit Trump duke refuzuar largimin dhe deportimin e popullit të Palestinës të Gazës dhe thekson rëndësinë e projekteve në të gjithë bregun perëndimor. Dhe të marrim në konsiderat këtë iniciativë për të avancuar këto qëllime dhe falenderojmë presidentin Trump për punën e bërë. The Prime Minister of the State of Qatar. Thank you. Mr. President, distinguished members of the Board of Peace, thank you for convening this meeting. Ju falenderoj për mbledhjen e këtij takimi. As it was committed to the very first day of the mediation efforts.
Vendi ynë është treguar I gatshëm për të qenë pjesë e këtij komiteti, duke firmosur marrëveshjen me partnerët tanë për dekada ky konflikt ka dëmtuar rajonin tonë dhe botën dhe përgjegjësia jonë është dhe gjithashtu për të ofruar siguri për popullin e Gazës në bashkëpunim me partnerët e OKB-s dhe të Bordit Paqes. The Deputy Prime Minister and Foreign Zëvendës Minister of the UAE. kryeministri I Emirateve të Bashkuara Arabe. Thank you for gathering us today. Ju falenderoj që na keni mbledhur sot këtu. Beginning of Ramadan will Shpresoj që fillimi I Ramazanit të na ofroj udhëzim për një paqe të qëndrueshme, që të jetojmë në paqe me njëri tjetrin. Zoti President, just over 5 years ago, vetëm 5 vite më parë, your friend, ju dhe President Sheikh Mohammed and the Prime Minister of Israel, kryeministri I Izraelit Abrahamic, nisën pra të zbatonin marrëveshjen abrahamike, not only to work with you, jo vetëm për të punuar me ju, me Izraelin, a better future për një for të the ardhme region, më të but mirë even për more rajonin, October 7th took place. The por UN edhe përpara se ngjarjet e tetorit të with ndodhin Israel në Izrael, providing, since the war started, almost $3 billion of assistance ne to the kemi uh, Palestinian ofruar Gaza. rreth $3 miliardë për popullin e Gazës sot. The UAE announces Emiratet e Bashkuara Arabe $1.2 ofrojnë billion edhe $2 miliardë tjera për të mbështetur Gazën përmes Bordit Paqes. I'm delighted that I've been working with Dhe jam shumë I kënaqur që kam punuar me kaq shumë miq, kryeministri I Shqipërisë si Witkoff dhe Kushner, sekretari Rubio, I cili ka qenë kaq shumë frymëzues në shumë fronte dhe pres në padurim që të punoj sërish me të. in the future. And Mr. President, if it wasn't for you, Nëse nuk do të ishte I think this board would not have been ky bord, gathered. pra nuk do të kishte ndodhur The meeting pa mbështetjen tënde, nuk do të takoheshim dot në New York për t'i dhënë fund kësaj lufte. Zoti President, During Ramadan, we pray gjatë Ramazanit ne lutemi për suksesin tuaj. Thank you. The Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Morocco. Ministri I jashtëm I Marokut, Mr. President, His Majesty King Mohammed VI welcomes and supports your vision and ne leadership. mbështesim leadershipin tuaj për të nxitur paqen dhe prosperitetin në të gjithë botën dhe në veçanti në lindjen e mesme. Fal planit tuaj të paqes për Gazën, armpushimi u arrit, fundi I luftës erdhi dhe jetët e njerëzve u shpëtuan. To rebuild Gaza was crafted. Dhe tani kemi një plan për ndërtimin e Gazës sot Member of the Board of si një vendantar I Bordit Paqes. His Majesty King Mohammed VI. Morocco is Maroku premton following in honor of the President këtë Trump's mbështetje general për vizionin e paqes të presidentit Trump. Morocco has already made the first Maroku financial contribution. ka dhënë kontributin e parë për bordin e paqes. Morocco is ready Maroku është gati të ofrojë and train policemen. forca policore në Gaza, gjithashtu forca trajnuese për policinë e Gazës. Maroku do të dislokojë spitale në terren dhe gjithashtu programe për të promovuar tolerancën dhe bashkëtesën. Dua të theksoj disa elementë. Plani juaj 20 pikësh duhet të jetë vizioni ynë për sukses. The Palestinian ownership is important through legitimate institutions. Lastly, you are, Mr. President, the only leader. Ju jeni drejtuesi I vetëm që mund të sillni paqe në lindjen e mesme dhe ne shpresojmë që stabiliteti I Gazës and genuine peace process. të nxjisë një proces paqeje në kudo në botë.
The Minister of Foreign Affairs of the Republic of Turkey. Ministri i Jashtëm i Republikës së Turqisë, Hakan Fidan, pas 2 vjetësh vuajtje, armë pushimi u arrit fal angazhimit personal të presidentit Trump. Yet the humanitarian situation remains fragile and ceasefire violations continue to occur.